shumë e vetë e kom, si lëdritore, si diçka që është shumë e thjeshtë, është për drunit, edhe du me këshyrë me mujsha me dëshmu, vështë të shqyqojmë kamera ka është. Tash. Mirë po. Këtu me vetë i kam edhe disa letra të borda. Tash do t'i tregoj. Për shembull, du me qitë këtu në tavolinë, vesh më së në lagën, ose që t'u pilo. Ja, ja, s'lagën, se është e lakë. Një gërë. Për shembull, du me marë këto. Edhe du me futë në këtë makinë. Tash. Edhe të shqyqojmë. Kur që zdula? Që e bëja to... A temën, bëtë e rëmëtë. Hajtë, bëtë. Hajtë, hajtë. Në zëtërë. Në zëtërë. Po vishë një në unë. Kështu një bëjë. Që të ashtë? Hajtë të kësim këtë anën e kundë të këshymë që po bëtë. Hajtë. Kontrollo. Qësh lirë. A shkojnë këtu në të cëmë? Po, po, që qërë është lirë. Për ti me... Se në anën tjetër, sërëz është qërë. Unë e ti shkumë atje. Që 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 që? Jo, këtu... Në pora thëshën... Ishtë shku në burg atje dhe... Thanë, në burg jonë të gjithë barabartë. Po, po drejta... Po, se jonë dënu me lezë, po jonë të barabartë. Dhe thëtë... Po, kur hinë atje ishtë qënë, thëtë... Pse të ishjën barabartë, doj pas kanë pijombet me shora të poshtë, doj me pijombet me shora onashtët. Këta që i kanë të poshtë, kanë bo delikt. E këta që i kanë kështu, ju kanë një muë. Mëndaj dalohë me dhe atje. Këmi përnovë dhëtë kam. Qa, kontrolohë dhe, sërëzisht? Këmi përnovë, tje që s'kirë. Që s'pas këtë, kam t'irë muë këtu. Këtë po të prodhoj ka porës, ka pijetor në klomba t'jova. Ta është qëre, kjo është fund porës, edhe ka një kanë shkymë. Po, shia. Edhe du më mundu. Qërë për sërë mesë? Qërë tash? A shkon kjene të të? Që kjo e ka copën, copën, qërë tash? Qërë copa? Copën e asoj? Copën e asoj. A qëri bu qëri ba? Qërë këtë dojë? Këshër api për shtatët, dhe shër api për shtatët. Më dhe lepi për shtatët. A, është njëjtë. Po, më po mduke të njëjtë. Jo, që këshër e mirë, ja pja sadrisë. Më po mduke të njëjtë. Që kap e mirë, tregoja kamerës. Se, kamerë. Shkun, tash me këto, a hi në të cë. A hi... Mirë, kështuz nuk kom logari, ba cëra, mjes? Jo, ha? Ja, ja, ja. Tash, po provajt diçka... Po provajt diçka ndryshe. Që e ma qinë nga porët? Qërë? Që këtë ko ma qinë pramberore. Po thiru mu, për që ta për dhe. Tregojnë pramberore të kosh. Tregojnë. A më këtu janë kështu, a? Tash t'i bënë original. Jo, tash, një në nuk bënë. Apo? Duhet me kësën qëtërë në onë. Hajde, hajde. Qërë? Ta është vesë mi posë dhe gërshonët. Ta, së është problem ta është për gërshonët. Jo, a? Që janë dyonët këtë, edhe këtë onë. Ko ka hërë dikush lodhët edhe mi prejë, thëtë se po më gjanë punë. Mi prejë, dhe... Falim i deri shumë. Bravo, bravo. Po, po ndoket...